Qytetarët përballen me shumë vështirësi në zyrat e shtetit. Një ish minator i Bulqizës i tregoi historinë vet kryeministrit Edi Rama në takimin e përjavshëm të bashkëqeverisjes. Ish minatorit ja kishin përdogaritur keq pensionin, çka sipas tij tregon se në zyrat e shtetit punon njerëz parsim ose neglizhent që kërkojnë rishfet. Kreu i qeverisë nuk e la pa përgjigje. Keni një administrat gati me 8 vjeçare dhe të vjetër. A do na shohin ne minatorët si ku me pa një gogol? Nuk punën më me parë shqiptarë, punën me erë. Zoti kryeministri, jo unë, faleminderit gjitha rrugë zgjidhje, por i ke edhe minatorë qirë në batak. Shpesherë në administratë ndeshesh me personat pa denjë, por sot nuk jemë vetë. Nuk jemë vetëm si që ke qënë për gati qërë e këshekulli. Sot ne jemi në krah të kujdo. Duke ju referuar rasteve të zgjidhura, Rama tha se platforma është si një mik që u vjen në ndihmë në kohë reale qytetarëve për zgjidhjen e problemeve të tyre. Ai pashtu theksoi se janë qindra zyrtarë që janë dëshkuar për shkak se nuk kanë zgjidhur problemet e qytetarëve që janë drejtuar platformës.